Kryeministri Dimitar Kovacevski vion të taktizojë në lidhje me zgjerimin e mundshëm të koalicionit qeverisës. Në takimin e fundit me kreun e alternativës, Afrim Gashin, Kovacevski tha se nuk kanë biseduar për zgjerimin e koalicionit qeverisës, ndërsa tha se edhe me Aleancën për Shqiptarët nuk kanë biseduar për ndarjen e resoreve. Në lidhje me kërkesën për zgjedhje të reja, Kovacevski është i prerë. Zgjedhjet do të ketë vetëm në vitin 2024, në afatin e rregullt. Ministri i Jashtëm Bujar Osmani vlerëson se trendi i bashkëpunimit mes Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë është pozitiv, pavarësisht zhvillimeve të fundit me demolimet e zyrave të klubeve bulgare në vend. Edhe kryeministri Kovacevski tha se nuk janë të dëshiruar në vend politikanët bulgar që e përhapin gjuhën e urrejtjes mes të dyja vendeve. Të dielën dy parlamentet, Shqipëri-Kosovë, do të zhvillojnë një seancë të përbashkët në Tiranë. Do të jetë një seancë protokollare që përkon edhe në vigjilje të 110 vjetorit të pavarësisë. Fjalë përshëndetëse do të kenë dy kryeministrat, Rama dhe Kurti. Irani ka hedhur poshtë një vendim të Këshillit të OKB-s për të drejtat e njeriut për të formuar një komitet për të hetuar shkeljet e të drejtave të njeriut pas shtypjes së dhunshme të protestave antiqeveritare që shpërthyen pas vdekjes së 22 vjeçares Mahsa Amini. Të nderuar shikues, mirëmbrëma, po nisim këtë edicionin e fundit të lajmeve për sot. Kryeministri Dimitar Kovacevski vion të taktizojë në lidhje me zgjerimin e mundshëm të koalicionit qeverisës. Në takimin e fundit me kreun e alternativës, Afrim Gashin, Kovacevski tha se nuk kanë biseduar për zgjerimin e koalicionit qeverisës, ndërsa tha se edhe me AŠ-n nuk kanë biseduar për ndarjen e resorëve. Në lidhje me kërkesën për zgjedhje të reja, Kovacevski është i prerë. Zgjedhjet do të ketë vetëm në vitin 2024 në afatin e rregullt. Pas dy javëve me shumë zhvillime në ekzekutiv ku kërkoheshin ndorheqje dhe flitje zëshëm për zgjerimin e koalicionit qeverisës, Gashi dhe Kovacevski janë ulur në tavolinë dhe kanë biseduar. Por sipas kryeministrit, temë nuk ka qenë zgjerimi i qeverisë. Kemi pasur takim, unë me kryetarin e alternativës Afrim Gashin. Me kryetarin kemi takime të rregullta si partner të koalicionit. Zakonisht këto takime mbahen në çdo 2 javë apo 4, varësisht nga obligimet që kemi të dy. Pra, u takuam mbrëmë për biseduam për zbatimin e programit të qeverisë, si dhe për disa elemente që i kemi në bashkëpunim me Aleancën, e që ende nuk janë realizuar. Kovacevski edhe njëherë përsëriti se as me kreun e Aleancës për Shqiptarët nuk ka biseduar për mundësinë që ata të bashkangjiten ekzekutivit. Rreth mundësisë për zgjerimin e qeverisë, edhe njëherë ju informoj se unë kam biseduar edhe me zotin Taravari. Kemi biseduar vetëm për rrugën evropiane të shtetit, për të gjitha vendimet që duhet të sillen në kuvend me konsensus të gjerë politik. Edhe njëherë mund të përsëris se për bashkëpunim në resor konkret, deri më tani nuk kemi biseduar. E sa i përket posteve ministrore dhe drejtorive, kryeministri tha se nëse vendoset të zgjerohet koalicioni, ndarja e përgjegjësive do të bëhet në bazë të programit qeverisës dhe afiniteteve dhe kualiteteve që mund t'i sjellë partia që eventualisht mund t'ju bashkohet. I pari ekzekutivit nuk dëshiron as të dëgjojë pas zgjedhjeve të parakoshme parlamentare. Ai duke komentuar deklaratat e përfaqësuesve të VMRO-DPMNE-s tha se opozita ka fituar më shumë se 50 komuna dhe ka pas shansi që të tregojë se dinte qeverisë. Mirëpo sipas tij, ata me menaxhimin katastrofal kanë treguar se as pak nuk kanë ndryshuar. Kryeministri Kovacevski nuk është i kënaqur se si është organizuar seanca e komisionit në kuvend për rastin Onishenko. Kërkon edhe nga Ministria e Punëve të Brendshme që të hetojë se si ka ndodhur që një seancë mbyllur e komisionit të lëshohet drejt për drejt në internet. Informoj se qeveria ka urdhëruar institucionet adekuate që të nisin procedurën për marrjen e shtetësisë për oligarkun kontrovers e sa po të përfundoj me procesin, ata do të dalin me informat për publikuan. Donese zaključak su koji što gi zadluži relevantnit instituciji. Qeveria në seancë të mbyllur solli vendime me të cilat kërkohet që institucionet relevante të fillojnë aktivitetet për marrjen e shtetësisë nga Aleksandar Onishenko. Procedura do të jetë në bazë të dispozitave ligjore dhe sa po të zbatohet, institucionet relevante do të dalin me informacione.
Deklaratën e deputetit bulgar dhe liderit të partisë Rilindja, Konstantin Konstantinovit, i cili tha se Maqedonia është shteti i dytë bulgar, e ka dënuar ashpër kryeministri Dimitar Kovacevski. Sipas kryeministrit, në vend nuk janë të mirëseardhur deputetët që për përfitime politike bëjnë deklarata që nxisin përçarje mes të dyja shteteve. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski ka dënuar ashpër deklaratën e djeshme të deputetit bulgar dhe liderit të partisë Rilindja Konstantin Konstantinov, i cili nga shkupi tha se Bullgaria është deri në liçenin e Ohrit. Kovacevski tha se në vend nuk janë të mirë se ardhur politikanë që për përfitime politike bëjnë deklarata që nxisin përçarje mes dy shteteve. Është e pahijshme kur një person vjen si mysafir në vendin ton dhe sillet në atë mënyrë. Politikanë të tillë si ai dje dhe një tjetër që ka bërë video me mua, nuk janë as pak të dëshirueshëm në vendin ton, sepse nuk njohin agjend tjetër politike përveç për hapjes së trazirave dhe intolerancës në dy vendeve dhe qytetarve, vetëm për interesat e tyre politike. Për mua personalisht, politikanë të tillë nuk kanë pse të vinë këtu. Deputeti bulgar Konstantinov gjatë hapjes së qendrës bulgare në Shkup tha se Maqedonia është shteti i dytë bulgar. Sipas Konstantinov, Maqedonia dhe Bullgaria janë një popull, flasin një gjuhë dhe kanë një kulturë të përbashkët. Kjo nuk është hera e parë që vin deklarata të ngjashme nga Sofia Zyrtare në drejtim të Shkupit. Muaj më parë nga foltorja e Kuvendit Popullor Bullgar, Konstantinov deklaroi se Maqedonia është bullgare, ka qenë dhe do të jetë gjithmonë. Deklaratën e politikanit bullgar e dënoi ashpër edhe Ministria e Punëve të Jashtme e Maqedonisë së Veriut. Ministri i Jashtëm Bujar Osmani vlerëson se trendi i bashkëpunimit mes Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë është pozitiv, pavarësisht zhvillimeve të fundit me demolimet e zyrave të klubeve bullgare në vend. Sipas Osmanit, ekzistojnë grupe të caktuara në të dyja vendet që punojnë për të mos pasur marrëdhënie të mira mes dy shteteve. Ministri Jashtëm Bujar Osmani ka deklaruar se edhe për Sky raporteve të javëve të fundit trendi i bashkëpunimit mes Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë është pozitiv. Në një intervistë të dhënë për televizionin bullgar Nova rreth sulmeve ndaj klubeve bullgare në vend, Osmani tha se këto janë provokime që tentojnë t'i përketësojnë raportet mes dy shteteve. Sipas tij, kjo nuk paraqet qëndrim të shtetit apo shoqërisë ndaj komunitetit bullgar. Smetam deka ova što se slučiva poslednite nedeli. Vlerësoj se kjo që pëndodh javët e fundit në raportet tona, unë i përshkruaj si aftër shoki tërmetit të madh të raporteve që i kemi në 2-3 vitet e fundit. Nësi i shohim linjat thelpsore të bashkëpunimit, trendet janë pozitive. Po, ka probleme, ka sfida, megjithatë, ne jemi këtu për t'i tejkaluar. Ministri më tej ka shtuar se ka grupet e interesuara edhe brenda shtetit, por edhe jashtë, të cilat nuk duan që të ketë marrëdhënie të mira fëqinjësore mes Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë. I pyetur nëse këto sulme i nxit opozita maqedonase, ai tha se nuk mund ta thotë se kush ka nxitur, por porositi opoziten që të jetë kujdesshme me retorikën e saj. Nuk mund të them, por edhe opozita duhet të jetë shumë e kujdesme në lidhje me atë se si paraqet këtë qëndrime në agjendën e saj politike, sepse ajo ndonjëherë krijon kontekst të cilin dikush mund ta keq përdor. Klubet kulturore bullgare që janë hapur në vend kanë qenë shpesh herë shënjes të resulmeve. Vetëm javën e fundit, klubi bullgar në Ohër u sulmua dyherë, ndërsa herën e fundit ishte përdorur edhe armë zjarri. Në lidhje me këtë, kishte reagime të shumta, ndërsa Ministria e Jashtme e Bullgarisë dërgoi edhe notë proteste. VMRO DPMNE akuzoi kombinatin e minerave energjetike se kanë nënshkruar kontratë për furnizim në vlerë prej 632.000 eurove me një kompani familjare të drejtorit të termocentralit Negotin. Stojkovski nga kjo parti tha se arsyetimi i kombinatit Manastir ka qenë se ky furnizim është i domosdoshëm për parandalim dhe mbrojtje nga emetimet e pluhurit në ambient të hapur.
VMRO DPMN akuzon kombinatin e minjerave energjetike Manastir se ka lidhur marrveshje për furnizim në vlerë prej 632.000 euro me një kompani familjare të drejtorit të termocentralit Negotin. Marrveshjen e ka nënshkruar drejtori i kombinatit Manastir Pece Matevski. Siç tha zëdhënësi i kësaj partie Naum Stojlkovski, arsyetimi i kombinatit Manastir ka qenë se ky furnizim është i domosdoshëm për parandalim dhe mbrojtje nga emetimet e pluhurit në ambient të hapur, posaçërisht gjatë temperaturave të larta dhe gjatë mutit të thatë dhe me erë. Në 20 oktomri, ADS-ma za potrebite në Rik Bitola sklucua dogovor za javna nabavka në stoki. Më 20-tor, SHA MV për nevojat e kombinatit të minjerave energjetike Manastir ka lidhur marrveshje për furnizim publik të madrave me kompani familjare të drejtorit të termocentralit Negotin dhe funksionar të lartë të LSD-s Nebojsha Stojanovic nga Negotina, Hem Alliance me zyrë në Pepelishte. Pronari kompanisë është babai i tij, ndërsa drejtuese bashkëshortja Milica Stojanovic. Hem Alliance është obliguar që në 12 muajt e ardhshëm të furnizoj për nevojat e kombinatit të minjerave energjetike Manastir komponim të pastër të bidegradueshëm për parandalim të paraqitjes së pluhurit nga hiri i hedhur. Ajshtoj se me vendim qeveritar më 14 qërëshor termocentralin e gotin në pronsit të shtetit është shkrir në shoqatën aksionare MV, ndërsa në rjedh është lidhja e marveshjes për bashkimin e tyre. 12 kg ekstaz me vlerë prej 200.000 eurove janë kapur nga ana e inspektorëve të ekipeve mobile të drejtorisë doganore. Për tre personë është dorëzuar kallëzim penal deri në prokurorin për krim të organizuar. Inspektorët e ekipeve mobile të drejtorisë doganore kanë konfiskuar 26.000 tableta ekstaze me peshë totale prej rreth 12 kg. Gjithashtu janë sekuestruar edhe 84 gram kokain dhe 31 gram marihuan, të gjitha të destinuara për shpërndarje brenda vendit. Vlera totale e mallit të sekuestruar sipas doganave të Maqedonisë së Veriut arrin deri në 200.000 euro. Lënda narkotike është gjetur më 25/11/2022 në orët e hershme të mëngjesit në hyrje të vendkalimit kufitar Tabanoc, pasi është kryer kontroll doganor me skaner mobil në veturën e pasagjerëve me targa të huaja e drejtuar nga shtetas i Maqedonisë së Veriut. Të njëjtën ditë pas urdhrave të lëshuar për bastisje të shtëpisë dhe objekteve të tjera nga inspektorët e departamentit për kontroll dhe hetim të drejtorisë doganore, në bashkëpunim me zyrtar policor nga sektori për punë të brendshme Shkup dhe Ministria e Brendshme për kundërligjshmëri dhe trafik droge janë kryer kontrole në disa adresa në Shkup dhe Tetov. Në këtë mënyrë u gjetën prova shtesë dhe u arrestuan dy persona të tjerë. Nga drejtoria e doganave thonë se departamenti për kontroll dhe hetime ka dorëzuar kallëzim penal deri në prokurorin për luftimin e krimit të organizuar dhe korrupsionit kundër tre personave. Ata akuzohen për veprën penale prodhimi pa autorizuar dhe vendosje në trege narkotikëve, substancave psikotrope dhe prekursorëve, ndërsa është propozuar edhe mas paraburgimi për 30 ditëve. Sot bëhen 3 vite nga tërmeti 26 nëntore të vitit 2019 në Shqipëri. 51 persona humbën jetën si pasojë e këtij tërmeti, mes të cilëve edhe 8 fëmijë. Dy nga zonat më të goditura ishin Durrësi dhe Thumana. Kanë kaluar 3 vite tashmë nga tërmeti tragjik i 2019-s, ku fatkesisht humbën jetën 51 persona në Durrës, Thuman, por edhe në kryeqytet. Dhe në fakt, tashmë panorama pas 3 vitesh duket se ka ndryshuar. Ka nisur procesi i rindërtimit, po ashtu sikurse në disa zona të caktuara ka qytetarë të cilët tashmë gëzojnë një shtëpi të re për të minimizuar disi plagën e vjetër të shkaktuar nga tërmeti i 2019-s. Durrësi dhe Thumana ishin dy zonat më të dëmtuara si për jetet e humbura, po ashtu edhe për dëmet e shumta materiale, ku godina dhe pallatet të shumta u shpallën të pabanueshme.
Si pas shifrave të raportuara nga tërmeti 2019-ës, u dëmtuan bi 95.000 godina, prej të cilave shumica në Durrës, Tiran, Thuman dhe Kurbin, por nuk mbeten pas për nga dëmtimet edhe Vora, Shijaku, Kruja dhe Lezhë. Si pas shifrave zyrtare, mbi 11.000 objekte u shkatëruan plotësisht. Megjithatë, tashmë pas 3 vitesh, ku një pjesë e personave të prekur që deri para pak kohësh trajtoheshin me bonus qiraje, tashmë në zonat të caktuara që prej vitit të shkuar, shumë qytetar gëzojnë një banesë të re. Më konkretisht, në Thuman, u ndërtuan disa pallate dhe shtëpi individuale, ku tashmë mbi 430 familje jetojnë në banesat e reja në një lagje tërësisht të re, ku përveç godinave të banimit, ka edhe godina shërbimesh njëkohësisht. Në Durrës, si një nga zonat më të dëmtuara nga tërmeti, qindra familje janë strehuar në shtëpi të reja, por paralelisht vjen ndërtimi shumë pallateve apo shtëpive të tjera. Gjithashtu, prej rreth një viti, edhe banorët e zonës së Kurbinit, që ju rënuan shtëpit nga tërmeti, fali investimeve të qeverisë turke në bashkëpunim me atë shqiptare, janë ndërtuar mbi 522 apartamente të reja në lagjen numër 4 të qytetit, që akomodojnë 10 familje kurbinase. Tërmeti 26 nëntorit 2019 nxori jashtë funksionit edhe spitalin e Kurbinit, i cili tashmë është rindërtuar dhe ofron kushte më bashkohore. Pas dëmëve të shumta në banesa dhe apartamente për mbi 3.000 familje edhe në Lezhë prej vitit të shkuar, 10 prej tyre janë akomoduar në blokun e pallateve në lagjin Beslidhja, godina tërësisht të reja dhe me kushte të jetë optimale. Procesi i rindërtimit vijon në të gjitha zonat e dëmtuara nga tërmeti 2019-ës dhe sipas qeverisë, puna nuk do të ndalet deri në akomodimin e plot të gjitha familjeve që humben shtëpitë. Të dielën, Parlamenti i Shqipërisë dhe i Kosovës do të zhvilloj një seancë të përbashkët në Tiranë. Do të jetë një seancë protokolare që përkon edhe me vigjiljen e 110 vjetorit të pavarësisë. Fjalë përshëndetëse do të kenë dy kryeministrat, Rama dhe Kurti. Në vigjiljet e 110 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë, ku vendi ynë së bashku me atë të Kosovës, do të zhvilloj një seancë të përbashkët parlamentare. Takimi i ligjvënësve do të bëhet në Tiranë, të dielën e 27 nëntorit. Do të jetë një seancë protokolare ku veç dy krye parlamentarve do të mbajë një fjalë përshëndetëse, kryeministri Edi Rama, homologu i tij Albin Kurti, ministra nga të dy kabinetet dhe kryetarët e grupeve parlamentare. Zhvillimi i këtij takimi u propozua nga kryeministri Edi Rama në qershor të këtij viti, në mbledhjen e dy qeverive me argumentin se 28 nëntorit duhet i bëj bashk dy shtete një kombëshe nëpërmjet një kuvendi të përbashkët. Konkretizimi i këtij vendimi u bë gjatë një vizite zyrtare në Tiranë të kryeparlamentarit Glau Konjufca, i cili pas takimit me Lindita Nikollën njoftoi vendimin se parlamentarët e dy shteteve do të mblidhen në ditën e festës së pavarësisë. Dy kryetarët e kuvendeve kanë nënshkruar dhe një memorandum për bashkëpunim parlamentar. Këtu e përfundoj me edicionin e fundit të lajmeve për sot. Natën e mirë.